Kuptohet që dëshira dhe kërkesa minimale çdo prindi është të shkojë në punë i qetë duke menduar se fëmijët i ka lënë në duar të sigurta dhe në një kopësht të mirë. Dhe me edukatore me eksperiencë mbi të gjitha. Sa për eksperiencën, edukatoret tona e kanë atë dhe ne nuk shqetësohemi fare. Për të tjerat ama nuk marrin përsipër asgjë. Për sa kohë në kopshtin ton punon ende edhe Luzja. I shohim dhe i dëgjojmë bashkë se për çfarë do të grinden edhe sonte dy edukatoret. Dashur fëmijë, sot kemi një vizitë tjetër të rëndësishme. Sot do vi drejtoresha e re. I mbani më gjithë përgatitjet që kemi bërë apo jo? Claudia, zbrit nga pengjeria, të lutem. Jo ti Claudia, Claudia Schiffer, laj mirë ato xhoma se ta futaj shtymën nga dritarja. Çfarë Luza, ti lutem mos më flit fëmijëve në këtë mënyrë. Dhe pse e hasën çifte të fëmijëve? Kam nevojë edhe unë për pak ëmbëlsirë sepse lodhem tër ditën. Hiqë shpejt se kemi kontrol nga drejtoresha e re sot. Okej, okay, children, gati, mirë? Drejtoresha e re, huh? Aty po më rreth mu. Vit, vjerë po jam ajti. Sa i bëj që ti duket burgu i spaqi Disneyland për para kopshit. Oh? Po vjen, që pe gënë të lutë e mos fall bullshit? Luzja! Po ku jebe se mi bërë për të puthur ku mi je? Po ti më qeke zbukuruar me e bukre dheut. Më ratula i në cik, më ratula, më ratula. Dysë më së pafshin e bukre dheut. Apo si kada e një nur. Si kur do mbej në i kalendar do mbej. Qa ke poti panda, si ke qenë mirëm? Qa shushkoj qika të të dera se folin pastaj? Se ta shikemi kontrol. Do vi drejtoresha e rej për kontrol. Kushe di këtë kanë sjellë, në kokrën e majlokes. Qa ke që më po me shemi? Mos e rruj fare! Mos e rruj hiq! Panda është dora jonë. Ta dishti moj panda, qa më kanë bërë mua? A ma me që të kanë bëhe? Nga nonën e edukatoreve, më kanë bo krushkën e edukatoreve. Well, krushka? Po ti ke martuar cupën me, e zë më ke fenë gjë mua, po ne dy e folim Facebook. Qa tu, moj, qa tu? Krushkën e kanë bo pastruse. E kanë bo pastruse, panda më ka bo drejtoresha pastruse. Surpreza, Luze! E pa hejme, ja unë jam drejtoresha e re kopshtit. O Zotë, o Zotë i madhë, e jam në realitet apo si është një mirazh? Në, të tani, se... Në, bani, si të besa, a mami se... Ketap, këman, ketap, se jam drejtoresh më bja autoriteti. Jo, s'ka gjë, it's okay. E more vetën. Se ndonë sa rritë barë që për para mu. Ue, u pika të hengërt, e mos të lëshoft, u së mbajnë ato kemë, gjithmonë majta se djata së pesin, si por sa djumin bete të rjetën. Okej, Mr. Teresh Panda, unë përveshëm me mësimin në ndiqni... Po, me rëmë shpjet drejtoresh, kush është drejtoresh? Ujti thu drejtoreshmi, kjo e dherë që shkoj të doktori i tha, përdor karotë se ke nevoj për vitamin K, edhe kjo shkoj liu flokën gjur karote. Të të luze, të lute, më shumë respekt për drejtoreshën e re. Po shatimi, servile imperializmit Amerikon. Qafsh mu, si të bon drejtoresh, apo votove pra për pëdon? Po budalat shkjetime, po që pëtëme, po drejtoresha drejtorisa si more, më përplasin cickës burin me makin, e që mos e denonconim në polici, më beri mua drejtoresh. Mos dek shkuro, panda, sa një ake bo. Okej, Mr. Teresh Panda, njemi përgatitur shumë mirë sot. Vazhdojmë, dëndjekim, mirë? Një përgatitur ti me qupa? Po, po. Një bëjnë si kafet atje, tembel me sheqere pjun, të më shikoj Luzja, se presja bërë për qupa. Ta shof mirë filgjoni në ty. Ke dëshirë ta shikosh atë koshin e plenave këshu nga mrena e poltu i gjdallë shumë? Ju lutem, ne jemi përgatitur për kontrol sot. A ka mundësi të nëndiqni? Do të bësh kontrol ti me cupa? Po fëmijët janë përgatitu? Arrestato policia! Duat latë! Latë, hapi me kembët, hapi kembët! Silvia Conti këtu! Jo me pasër qenka kjo, edhe kocke le kur qenke. Duat latë, duat latë! Nuk e nëri duat latën. Jena quna gangstera. Kena të ngërlik. Shë, po ngremi tash duat latë. Mos më prek se ke prek fitilin e dinamitit. Ueu? Ha me këtu të kontroloj. Kujdes. Që ke putë? Ueu? Ueu? Shë, ueu? Po të
pas kam thonë. Uew, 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 uew. He, me cupe. E, unë nuk i ha salqicet. Ja, e. Kush mi ka futur salqicet mua në gjep? He. Na? Apo mos valë vërdaliset këte në kopë është ndonjë fantazm dhe duan të më diskreditojnë. Kush? Luze. Po së vjen turp me luze, po gogja zoni me luze, po turp për të turpruar, 50 metra salqiche. He, e si e për mën të rëstende këtu 5 pëllen? Shef, se së më shkoj me një. Oh my god, this is ridiculous. He, fitik, i këna be ato kafeti të bëshas edhe në putën. He. Kafet pini në lokal, këtu bëhet mësim. Mësim? Po. Na, me të karamelit më hash rrugës. Hetu me. Me, të bëhet për vetë, unë nuk i hash salqichet. Ue, po ku me këtheu fatin e qupës. Nuk ka faj që të merohet aja. Ka shim, 5 plom salqichi i 10 metra? 10. 10 metra, po. A i ndajmë 25 me 15 në? 25. Ushit, u thau betin kafetës. A i të shkoj para që shkoj e tje.